Kënjëherë do të kemi një lidhje me kolegun tonë në Shkodër Elbys Kavaja, pasi Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi ka mirëpritur në një bashkëpunim dhe Fondacionin Italian Alinari, një prej koleksioneve fotografike më të mëdhej në botë. Por çfarë do thotë ky bashkëpunim dhe çfarë pritet të sjellë edhe për qytetin e Shkodrës? Përshëndetje Elbys. Po në rëtil, përshëndetje, në fakt është një marrëveshje e tetë të rëndësishme që është lidhur mes Muzeut Fotografisë Marubi dhe Fondacionit Alinari, i cili për botën e fotografisë rënditet një nga fondacionet më të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, jo vetëm në Itali. Drejtuesit e këtij fondacioni kanë qenë prezent mbrëmjen e djeshme në Muzeun e Fotografisë Marubi në Shkodër, kanë pritur nga drejtuesit e këtij muzeu në Shkodër në një konferencë përbashkët ku është bërë publike tashmë edhe në nënshkrimi i marrëveshjes mes dy palëve, Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi dhe Fondacionit Alinari me qendër në Firenze, të cilët për vitin 2024, në fakt, kanë disa projekte të përbashkëta, të cilat i kanë zbuluar gjithë mbrëmjesdjeshme, e cilat e para nisë me mbajtjen e një ekspozite me punime të Fondacionit Alinari në qytetin e Shkodrës gjatë muajit mars, në ambientet e Muzeut Fotografisë Marubi, ndërkohë që pika kryesore e bashkëpunimit lidhet me restaurimin e pikrisht fotografive të vjetra të cilat janë pjesë edhe fondit fototekës Marubi, të cilat në bashkëpunim me Fondacionin Alinari mund të rigjenerohen dhe të rikthehen dhe të jenë të aksesueshëm për publikun. Nga ana tjetër, një tjetër pikë rëndësishme e bashkëpunimit mes Muzeut Marubi dhe Fondacionit Alinari do të jetë krijimi një shkolle fotografie. Pra për herë të parë do të jetë krijimi një shkolle fotografie në Shkodër. Po, ky është synimi i kësaj marrëveshje që të ketë një shkollë për të rinjt për sa i takon fotografisë. Jo vetëm në bërjen e fotografive, por edhe në konservimin dhe ruajtjen e fotografive të vjeta dhe pjesën e restaurimit fotove të Muzeut Fotografisë Marubi. Pra një lloj trajnimi apo një lloj internshipi mes palëve të cilat do të bëhet. E kuptoj. Ok, pun sekonda, shë rikëthemi edhe njerë me kolegun tonë Elbys Kavajës. Po, tjil, në tjil dhe... po Elbys, të dëgjoj se ishe i moment që u shkëput. Po thoja që më shumë se sa në Shkodër, askund tjetër nuk vlen një shkollë e tillë, duke pasur parasysh edhe dinastinë Marubi, me Muzeun e Kombëtar të Fotografisë që ndodhet në Shkodër, që tashmë hedh një hap tjetër të rëndësishëm, krimin e një shkolle në bashkëpunim me Fondacionin Alinari që të shërbej brezave që i shërben brezave të ri. Nuk duhet përqendrohemi vetëm tek fotografitë e telefonit, deklaroi drejtuesi i Fondacionit Alinari në konferencën e mbajtur gjatë mbrëmjesdjeshme në Shkodër, sepse janë fotografi që humbasin. Duhet të fokusohemi tek konservimi dhe ruajtja e fotografive si objekte të rëndësishme në dokumentimin e historisë. Ndërkohë, gjithçka do të fillojë me çeljen e një ekspozite me fotot arkivit Alinari gjatë vitit të ardhshëm dhe më pas do të bëjnë gjitha përpjekjet për hapjen e një shkolle të fotografisë në aty ku, siç ju e përmendët, është vendi ideal, aty ku është dhe Muzeu Marubi në Shkodër. Po, këto janë hapat që do të ndërmeren, fillimisht me hapjen e një ekspozite në Muzeun e Fotografisë Marubi nga Fondacioni Alinari në Shkodër gjatë muajit mars, ndërkohë që gjatë verës mund kemi përpjekjet e para për krijimin e shkollës së fotografisë në Shkodër si bashkëpunim dhe në kuadër të kësaj marrëveshje të nënshkruar mes palëve mbrëmjen e djeshme. Mirë, faleminderit Elbys Kavaja për gjitha këto informacione, sidomos për këtë marrëveshje shumë të rëndësishme edhe për Muzeun Marubi, për qytetin e Shkodrës, hapja pra çelja e një shkolle të fotografisë dhe ky bashkëpunim me këtë fondacion mjaft të njohur në Itali, siç është Alinari, është një gjë vërtet një lajm i jashtëzakonshëm edhe jo vetëm për Shkodrën, por edhe për vendin tonë.